Pas vdekja e presidentit të SBA-ve, George Washington bën që gruaja e tij Martha të ftojë në shtëpinë e saj ishtë dashurën e burit. Një ballafaqim emocionesh mes dy vajzave, ku zbulohen frikra dhe ngjarje të reja, do të ndryshojë jetën e tyre rrënjësisht. Zbulimi i detajeve intime, por edhe intrigat e kreut të shtetit, janë bazuar në tekstin e dramaturgut kroat Miro Gavran dhe vjen në teatrin eksperimental me regji të Andi Begollit. Është një dramë psikologjike, unë mendoj shumë aktuale për ditët e sotme, pavarësisht se bëhet fjalë për vitet 1800. Autori është shprehur kur ka shkruar këtë vepër që jam bazuar nga një ëndër që kam parë në një natë dimri të 87-s, domethënë do të mbuloj edhe fjalët e Liga që nuk e prek George Washingtonin si personazh, por e kam parë në ëndër. Por gjithsesi ajo është bazuar shumë në shumë raste nga fakte historike për Martha Washington apo edhe për George Washingtonin. Shfaqja e cila mbar gjithkohës kthesa të forta dramatike vjen e interpretuar nga aktorja e mirë njohur Luisa Giovanni si dhe nga Kristina Dodaj, Kevin Rapaj dhe Greta Bachi. Roli im është Silvia, dashnorja e presidentit sipas Miro Gavran, e cila vjen në shtëpinë ku e ka ftuar gruaja e presidentit Martha Washington që të flasë rreth presidentit. Frikërat, pasigurit, të rahurat e shtuarat të zemrës deri në dialogun e fundit të shfaqjes dashurit e presidentit do t'ju mbajnë të mbërthyer për gati 2 orë në skenën e teatrit eksperimental nga data 11 prill.